Gjonia dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë MCN Ekonomi. Tërmeti i vitit 2019 po harrohet pak nga pak nga të gjithë, por vështirë që kjo të ndodhë për ato 8500 familje që janë ende të pastreha. Shifra raportohet nga kontrolli i lartë i shtetit, i cili ka pasqyruar edhe mangësi të konsiderueshme për alokimin e fondeve të rindërtimit. Për të diskutuar këto gjetje të kontrollit lartë të shtetit, kam dy të ftuar, kam në studio zotin Kolindo Vjerdha nga Lëvizja Qytetare. Kënaqësi që ju kam studio. Faleminderit për ftesën. Gjithashtu edhe zotin Igli Cara në një lidhje me Skype. Zoti Cara, ju përshëndes. Faleminderit, përshëndetje. Zoti Cara, për ta nisur së bashku, sipas kontrollit lartë të shtetit për 2023-shin, mbi 8500 familje kanë përfituar bonusin e qiras. Çfarë ju thotë kjo shifër? E artikuluar 5 vjet nga tërmeti. Atëherë, para se të kalojmë drejt në përgjigje në asaj çfarë thotë KLSH, duhet të kthehemi 5 vite më parë. Po. Kur qytetin e Durrësit, por disa qytete pranë qytetit të Tërmetit. Kujtojmë atë kohë që pati një solidaritet të gjithanshëm, jo vetëm në Shqipëri e opozitës, por edhe nga ndërkombëtarët. Po. U premtuan ato që do të kishin dhe fonde, që ose vetohet rreth 1.2 miliardë euro ftitë. Po. Dhe përveç kësaj, si pas shifrëve rezultare, bëhet fjallë që janë dhe 1 miliard euro të tjera që janë alokuar ose janë dhe nga bugjeti i shtetit. Tani, ju të atë një shifrë të sakt, është 8528 familje, të cilët akoma nuk kanë sistemuar, por nuk kanë marrë as bonus qiras, paraprësisht për 2 vite. Dhe konkretisht bëhet fjallë që të jemi të sakt, nga shifrëve rezultare që unë kam, bëhet fjallë që ato kanë marrë 3 milion euro në muaj mars, prill, maj, të vitit të kaluar, kur ishte në fushat zilore, pasaj çuditërisht në qershor vetëm 388.000, 6 muaj pushim, kanë marrë në dhjetor 147.000 dhe pasaj nuk kanë marrë më asnjë lek. Që do të thotë një mosvëmendje e qartë e qeverisë për këto familje. Por, duhet të theksojmë që mos përfundimi i procesit të rindërtimit tani më është fat. Kjo është e pranuar dhe nga vetë bashkia Durrësit, por edhe nga qeveria. Ato deklarojnë me zë figurë që është bërë 80% e rindërtimit. Po dhe se kur tishe vërtet kjo 80% që është shumë pak për të thanë që në që se kujtohet në kushatën e vitit 2021, Zotë Rama deklaroj që vitit, fundi e vitit 2022 do tishe procesi e rindërtimit e përfunduar. Pas të thonë, në kushatën e 2022 deklaroj që në fund të 2023 do tishe përfunduar, pas i se treshe dhe sot jenë në 2024, po vë fjallë 4 vite, që Zotë Rama gënjën dhe procesi e rindërtimit nuk ka përfunduar. Kuptohet që kjo gjendje krijon kosto të dyfishme. Së pari, dhe gjitha për 8528 familje, të cilët nuk janë sistemuar në shtëpi. I takojnë dhe mbi të gjitha nuk kanë marrë bonus qiraje, duke qenë të ekspozuar dhe përballë krizës që ndodhen në këtë moment. Imagjinoni pak familje të cilët janë në nevojë dhe nuk kanë fonde, ku akoma paguajnë qira tek të tretët, kur nuk marrin parat atë 20.000 lekë që është caktuar nga shteti. Dhe përveç kësaj, përveç se këtyre familjeve bëhet një dëm dhe kjo është kryesore, me thënë të drejtën në mendimin tim, por ka dhe kosto për buxhetin e shtetit, se një herë një ditë këto para do të merren. Por ama, një është një kosto që paguhet thjesht dhe vetëm për keq menaxhim dhe keq planifikim të organeve shtetërore të përgjithshme. Zoti Cara, kemi pasur dhe kemi raportuar shpeshherë këtu në MCN disa protestat e qytetarëve përpara bashkisë së Durrësit. Vijojnë ende? Po, vjen dhe unë ju falenderoj, jo vetëm ju si televizion MCN, por të gjithë mediat që e mbajnë të ndezur akoma këtë. Se ajo që thatë në fillim sa muat fjalët, ju thatë po harrohet tërmeti 2019-ës. Jo vetëm po harrohet nga qeveria dhe bëhet me dashje, por pa dashje harrohet dhe nga njerëzit. Dhe ju falenderoj sinqerisht që e mbanë ndezur se ato janë 8500 familje dhe nuk janë pak. Dhe në këtë kontekst duhet të thëgjoj që ka përdit protesta jo vetëm për bonus qirat, por qytetarët ka dhe një kategori të cilët janë të pakënaqur për sa i përket të cilësisë së ndërtimeve për ato që janë bërë. Një pjesë tjetër janë të pakënaqur se thonë që pallati i tyre është shembull dhe ndërtimi nuk do të bëhet më në të njëjtën zonë, por do të bëhet në zonën e Kneadës. Mos harroj që ato kanë rreth 100 vite që jetojnë në Durrës dhe duhet të ishte gjetur një zgjidhje që CEO të drejtohet. Shpeshë më duken si raste tepër abuzive. Pa llogaritur që duhet të thënë që këto janë raste abuzive të shtuara dhe duhet t'i kujtoj juve, por të gjithë opinionin publik, edhe kolegut që është në studio. E kuptoj. Zotë Cara, do ndalemi sërish tek të gjitha këto pika që ju përmendët, por për zotin Vjerdha, pse është shtyr kaq shumë procesi i rindërtimit? Tanim. Ta nisim që në gjenezë. Patëm një krizë
dhe suksesi i parë ishte gjetja fondeve. Pra na u tha që jo vetëm shqiptarët po mbledhin para për shqiptarët, por nga ana tjetër patëm edhe një ndërgjecim të ndërkombëtarëve, ashtu të paktën siç na u tha, për të mbledhur fonde për rivitalizimin e ndërtimeve, për planifikimin e fondeve të Tërmetit. Ajo që na gjen sot, 5 vite pas, kuptojmë që kemi përdorur vetëm 75% të këtyre fondeve. Pra, pjesa tjetër nuk janë përdorur. Gjë e cila nuk kupton, më pak ndërtime, një pjesë e tyre sot 8500 familje janë pa një pastrehim, që është një kosto pa dyshim e dyfish për shtetin, jo vetëm që do të ndërtoj, por është një barrë e cila është barra e qeras të cilën shteti nga ana tjetër do t'ja paguaj, pra është kosto për buxhetin e shtetit, dhe ajo që ka sot mund të themi me bindje është që kemi një mos zbatim të atyre planifikimeve të cilat janë bërë. Ajo që ka të bënë më shumë dyshosh, po të shkojmë në raportimet vetëm të vitit 2023, deri në tetor, është raportuar që nuk është përdorë 68% e fondit. Pra, pse kemi një stepje në momentin kur ne flasim për zbatimin e, për shfrytëzimin e këtyre fondeve? Po si arsyetohet kjo? Ajo që ka mund shohim, ka një perceptim sidomos të viteve të fundit. Drejtësia e re, friga ndaj drejtësisë së re, ka stepur shumë. Faktor, sidomos qeverinë, dhe të gjithë spektrin e aktorëve kur vjen fjala tek shfrytëzimi në masë i këtyre fondeve. Gjë që e shohim te një stepje në shfrytëzimin e fondeve të cilat janë planifikuara. Pra nëse ti sheh që ketë planifikuar dhe ke mos realizim të këtij planifikimi, kupton se kemi të bëjmë me një mos produkt të i cili nuk ka dalë, që në këtë rast janë mungesa ndërtimeve, dhe nga ana tjetër stepje për shfrytëzim. Gjë që çon të mendosh se kemi të bëjmë me frikë nga ana institucioneve për përdorimin e këtyre fondeve. Shohim edhe grafikun që kemi gati. Pra, planifikimi 2023-shit 50 milion euro, akti normativ është 170 milion euro, realizimi nëntëmujor është 50 milion euro. Pse ka frikë? Pse e cilësuat frikë për realizimin? Në çfarë kuptimi? Po shohim, unë nisa nga spektri i një perceptimi të ri i cili është krijuar me institucionet e reja drejtësisë. Ajo që ka shohim, jo vetëm në këtë rast, por edhe në raste të tjera, shohim një stepje të institucioneve dhe një frikë kur vjen puna tek procedurat të cilat ato ndjekin. Sot janë shpeshherë shumë më të kujdesshme sepse po shohim raste të cilat po i adresohen në SPAK. Po shohim për ditë funksionarë të cilët kanë çështje sa i takon zbatimit të procedurave, ka çështje të cilat korrupsionit i cili ka qenë dhe është pjesë e institucioneve shtetërore, dhe ajo që ka shifrat tregojnë se nuk kemi shfrytëzim të fondeve. Dhe si do ishte e mundur një mos shfrytëzim i këtyre fondeve, gjë e cila detyrimisht tregon se kemi të bëjmë me stepje nga ana institucione për mënyrën se si ato do i shfrytëzonin këto fonde. Të ndalemi në aspektin qytetar. Në aspektin qytetar, ajo që ka sot është shqetësuese është fakti që ato nuk kanë një shtëpi. Pra, sot qytetarët 5 vite pas Tërmetit, sot janë pa banesa. Dhe gjë e cila është në aspektin social një krizë e madhe, nëse shteti i doli për zot në vitin 2019, e shiti si një propagandë madhe fondet të cilat u mblodhën, dhe sot ato e gjejnë veten me qera, e gjejnë veten mes katër rrugëve, dhe nuk ka një banesë të cilën shteti ja premtoi që 5 vite përpara. Zoti Carat, kjo që thot zoti Vjerdha ka një frikë, le të themi, për realizimin e këtyre projekteve për arsye sepse në lojë është edhe SPAK-u. Shihni një lloj frike për shkak të kësaj arsyeje? Atëherë edhe kjo është e mundur, nuk dua me e quaj argument atë që tha kolegu. Unë do të shtoja që mbi të gjitha është një planifikim që gjithmonë kjo majorancë ka bërë. E fillova pak më parë dhe dua t'ju kujtoj që shpërndarja më të madhe të fondeve apo ajornimin që ka bërë, kjo qeveria ka bërë gjithmonë në fushatën e 2021-shit, nëse fitohet, ato muajt e fushatës, në fushatën e 2022-shit dhe në 2023-shit, një adhash me shifra, ku 90% e fondit të 2023-shit, 92% është dhënë pikërisht në 3 muajt e fushatës, mars, prill, maj. Dhe të tinit sigur që nuk është punë SPAK, është thjesht vetëm SPAK në Afrika, po është që në momentet e fundit, gjithmonë para fushatës, kjo qeveri kujtohet dhe fondet i shpëndarë. E njëta gjë do të ndodhë tani që do të jemi në periudhë fushatë dhe ndodhë të ne përsëri do të kemi mundësi të komunikojmë së bashku. Por që të kthehemi përsëri. Pra, kur vjen puna për të bërë tender, aq më tepër kur bëhet fjalë për miliona euro, to gjithmonë kanë kontingjent të tyre, të cilët i bëjnë tender, se tani në Shqipëri ne kemi fakti pa fund. Kur kemi bërë tendera dhe kemi bërë edhe rrugë me 14 milionë euro kilometri. Por duhet t'ju them për ndërtimin se me thënë të drejtë duhet t'ju jap 2-3 fakte shumë. Mos harrojmë që
Opozita, si parlamentarët dhe e Këshillit të Bashkiakut të Durrës, ka bërë kërkesë se cila në veçanti që të ketë një hetim parlamentar dhe hetim në Këshillin Bashkiak për fondet e ndërtimit. Çuditërisht, të dyja kanë qenë, përgjigja ka qenë absolutisht jo, nuk është lejuar me votë, si në parlament, si në Këshillin Bashkiak, të zhvotuar që mos ketë komisionin hetimor për ndërtimin. Dhe pyetja që të lind me një herë është, pse nuk pranon majoranca që të ketë një komision hetimor për ndërtimin? Aq më tepër që nuk po kërkojmë gjë tjetër, vetëm të kemi mundësinë që të shohim dokumentacionin me të cilën është punuar. Ju thash pak më parë që kemi pasur ankesa për të gjitha punimet. Mos harrojmë që deri para 3 muajsh, 4 muajsh para se të fillonte shkolla, pothuajse 30-40% e shkollave dhe kopshteve nuk ishin të përfunduara, ku gimnazet e Durrësit nuk ishin të përfunduara. Gjegjin ka një arsye objektive, por se të tjera nuk ishin për arsye planifikimi. Mos harrojmë që kemi 3 konvite nuk janë përfunduar. Me fjalë përveç atyre që thamë për familjarët, po ja dhe fakte të veprave. Por kemi pasur çuditërisht dhe këto në fakt janë objekt dhe i prokurorisë, sepse janë të goditur në prokurori në anën e opozitës, kemi pasur edhe devijacione të fondeve. Gjë të cilën e ka konstatuar shumë mirë në fakt edhe Këlishe, por që t'ju të rikujtoj këtu në studio, bëhet fjalë që ka një devijacion, ka pasur një vendim të Këshillit Bashkiak të iniciuar nga zonja Sagu atko, që 20 milion dollarë dhe nuk janë pak, janë marrë nga fondi i ndërtimit, që ishin akorduar për ndërtimin dhe kanë shkuar për hidrovorin e Durrësit. Një investim që të gjithë i la me gojë hapur dhe ishte e papranueshme që fondet e ndërtimit, ajtë të nevojshme për familjarët që ishin në mes të rrugës, u çuan për një investim i cili nuk ishte as emergjent dhe në fakt ka hije të rënda dhe për të nuk lejohet që të bëhet hetim dhe ku janë agjuar 20 milionë dollarë. Si ndodhi ky ndryshim i zërit buxhetor? Atëherë, këtë bëri pikërisht me vendim të Këshillit Bashkiak. Në fakt të shkelje, se të gjithë e dinë që fondet e akorduara, pra që janë të akorduar me disinacion e rindërtimi, nuk mund si devijosh. Pra bëndet fjallë janë si pura atyre grandeve që ka bashkia grande të kushtëzuara dhe të pakushtëzuara. Kur janë të grande të kushtëzuara, pra janë me kusht që do jenë për këte objekt, Këshillit Bashkiak nuk mund si devijoj. E njëta gjë ishte dhe për këte, për diri sa ishte për atë që quhet rindërtim, proces e ndërtimi, nuk mundë kursesi në asnjë rast të devijohen dhe të çohen për një ndërtim tjetër. Kjo ka ndodhur, ky është fakt. Prandaj po them që ka pasur, mos themi një mosdhënet, një mosdhëmendje absolute të Bashkisë së Durrësit, por dhe të organeve të tjera të qeverisë. Mos harrojmë që patë edhe një deviacion të gjithashtu, dhe këto me thënë të drejtën, duhet të falenderojm Opendajtë, që cilët i ka bërë të qata. Me fjalë është një zonja Renita Braja, që unë nuk e njoh personalisht, por me thënë të drejtën, ka bërë një punë shumë të mirë për denoncimin e këtyre fakteve. Pra janë fakte të cilat vijnë nga organizata, nuk janë denoncime që thjesht i bëjmë ne si opozitar, janë fakte që kanë ndodhur. Bëhet fjalë gjithashtu edhe për 792 milion lekë grante individuale për ekspozicionet e leta. Dhe këto çuditërisht bëhen gjithmonë një muaj, dy muaj para fushatës. Dhe këto kuptohet që të gjitha këto çfarë thash për para, për devijacionat e fondeve bëhen në periudhë fushatë dhe këto kanë ndikuar shumë dhe në rezultatin e zgjedhjeve. Kur të gjithë dinë që sipas kodit zgjedhor dhe ka pasur denoncim në atë datë pikërisht në komisionin zgjedhor, sepse nuk mund të ndodhi që në periudhë zgjedhore të shkojnë destinacion para pikërisht për emrat përveçëm në periudhën zgjedhore. Dhe kjo ka ndodhur. Dhe prandaj kemi edhe rastet e denoncimit që kemi parë dhe të banorëve të ndryshëm të zonave. Kemi parë sur një kasolli që është më vonë transformuar në një shtëpi. Kemi pasur njerëz të cilët nuk kanë pasur fare dëmtime dhe kanë marrë miliona e miliona lekë. Raste të tilla janë pafund. Dhe kjo është arsye pse kjo bashki dhe kjo qeveri nuk pranon komisionet hetimore. Dhe po ju them me sinqeritet që në qoftë se do të lejohej që të bëjë një komision hetimor dhe do të dilte e vërteta në shesh, inceneratorët do të ishin shumë pak të krahasuar me vjedhjen që është bërë për rindërtimin. E kuptoj. Nga fondi total prej 1.2 miliard euro, mbeten rreth 300 milion euro për procesin e rindërtimit për 2024 dhe për vitin 2025. Në ligjin për projekt buxhetin e vitit 2024, fondet e rindërtimit janë planifikuar 70 milion euro, ndërsa për 2025 parashikimi është 0 lek. Kemi një keq llogaritje, neglizhencë apo papërgjegjshmëri? Tani, ajo që ka ne e nisëm edhe diskutimin, e nisëm që tek viti 2019. Seriositeti që unë nisë
kjo krize malle, që ju lakë saj krizet malle, ju dedikua le një ministri, ju dedikua pra, patëm një farë sensibilizimi të masës gjërë saj takon kësaj krize. Ajo që ka ne shojmë me kalimin e kohës, pra në gjatë në argun kohër të këtyre 5 viteve, kuptojmë se kjo u përdorë si një kartë e mirë politike. U shtynë dy zgjellje me këtë kartë politike, u shtynë dy pal zgjellje të cilat u shfrytzuan për të treguar para qytetarëve se ne po punojmë, por nëse ne marrim dhe ndalim tek shifrat të cilat ju i përmendët, nëse ne jemi në kushtet, kur kemi 8000 familje të cilat sot janë pa banesë, dhe ne shohim projekt buxhetit, të cilat tregojnë pikërisht se si do jetë rrjedha dhe vazhdimi, sepse padyshim pa para nuk ka implementim dhe nuk ka ndërtim. Dhe ti shikon që jo vetëm që ke mos zbatim, por edhe në planifikimin të cilin ti e bën, afatmesëm ta quajmë 2024 dhe 2025 dhe lë në vitin 2025, asnjë fond të dedikuar kur koha dhe harku kohor për ta përmbyllur këtë që ish dashur të përmbyllej që në vitin 2023, ti nuk e ke realizuar dhe detyrimisht ti du ta shtrish në një harku kohor në vazhdim, tregon se kemi të bëjmë jo vetëm me neglizhencë, indiferentizëm, por mendoj nuk e gjykoj si mos planifikim apo mungesë planifikimit mirë, por e shoh që pa dyshim, institucione të cilat janë ato të mbikëqyrjes apo drejtësia nga njëra anë, në qoftë edhe komisionet e timore dhe ajo përballja brenda parlamentit, duhet jenë në kuadrin e transparencës, gjë e cila ka munguar, që në vitin 2019 dhe deri sot sa i takon fondeve të rindërtimit. Mbi 8000 familje ende të pastreha. Kur do të zgjidhet halli këtyre familjeve? Këtë përgjigje duhet ta japin institucionet, të përgjigje duhet ta jap kryeministri, i cili i doli për zot kësaj çështje dhe unë nuk mendoj se më shumë se kryeministri kishte ndonjë funksionar tjetër i cili u përgjigj. Kryeministri doli në vetë të parë kur mblolli fondet dhe tha që unë isha ai që solla fondet për të rindërtuar dhe për të dalë nga kjo krizë, atëherë sot përgjegjësia për këtë krizë është drejt për drejt e kryeministrit të vendit. Ai që i doli për zot, ai duhet përgjigjet sot edhe për 8000 familje që sot orviten rrugëve dhe duhet tregoj atyre se kur do t'i dorëzohen çelësat e banesave. Thash janë bërë dy fushata me dorëzim çelësash dhe kjo i takon dhe kjo është ajo e keqja të cilën ne shpeshherë e hasim nga politikanët. Keq përdorim, keq menaxhim i fondeve, që shkon pastaj tek mos eficiencë në përdorimin e tyre, sepse shohim që kemi të lënë pas dore 8000 familje. Çdo institucion ja hedh fajin tjetrit. 8528 familje janë të pastreja për shkak të tërmetit. Ku tek cili institucion duhet të drejtohen për të kërkuar një datë se kur do të futen në shtëpi? Tek ato, shiko, institucionet të cilat janë përgjegjës se sot e kanë qartë detyrat dhe rolin e tyre. Qytetarët sot nuk është problemi se nuk dinë se ku të drejtohen. E kanë të qartë se ku do të drejtohen. Problemi është se kur drejtohen te këto institucione, cila është përgjigja që marrin. Dhe nuk besoj se qytetarët sot duhet të kënaqen me faktin. Nga sa keni informacion, çfarë përgjigje ju japin? Po, është ajo e cilën jepet në çdo institucion, do presim. E kuptoj. Zoti Cara, e njëjta pyetje për ju. 8528 familje janë të pastreha. Në çdo institucion që shkojnë i thonë nuk është alokuar fondi. Pritet vi nga Ministri e Financave, nuk e ka alokuar thesari, pritet që të vi tek bashkia, pritet vota e këshillit bashkiak, apo pritet çfarë do thotë kryeministri. Ku duhet të trokasin që të marrin një datë, kur do të marrin çelësat për të hyrë në shtëpi? Jeni shumë saktë, këto janë përgjigjet që marrin qytetarët, siç edhe kolegu e tha. Atëherë unë do të ju jap një fakt tjetër. Lidhet që qeveria këtë vit është me suficit rreth 700 milion euro. Faktën kështu deklaron zoti Rama dhe deklaron me burë. Pyetja shumë e thjeshtë. Në qoftë se paska një suficit për 700 milion euro dhe nuk paska asnjë lek siç ka deklaruar për vitin 2025 për fondin e rindërtimit. Nuk paska asnjë lek për të shtuar pensionet. Apo jo, se nuk dua të devijoj, por që të jap argumentat. Atëherë për çfarë ka para zoti Rama? Se kjo tregon një mos vullnet të qartë për të qenë pranë qytetarëve dhe atyre të votuar. Dhe përsa i përket pyetjes, që kujt duhet të drejtohen, për vetë atyre që kanë votuar, se personi që mban përgjegjësi direkte politike, por dhe morale, është ai personi i cili ka marrë votën. Në këtë rast, për Durrësin është zoti Rama dhe zonja Saka. Se këto dolën përpara qytetarëve, i premtuar në këto vite që do të bëjmë procesin e rendimit, do ta mbyllim, do ta menaxhojmë shumë mirë dhe faktet janë, do të themi, as pak të mirë, bilës do temi janë deli gruse, do temi me pasohet më dha për qytetarët e Durrësit, por dhe për vetë qytetit. Thashtë, por dhe në kostot e arshme të bugjetit, sepse e to janë gjithë kostot që
që më akoma, sepse në këtë dikur do të mbarojë procesi në 2022-shën, do të kemi 24 muaj më pak qira që do të nxjerrin nga aparatet tona për qytetarët dhe qytetarët do të ishin sistemuar. Pra do të rriten edhe kostot. Dhe unë mendoj që përveç mos vëmendjes dhe pavësisë nuk shoh ndonjë arsye tjetër përveç asaj që thash pak më parë që është kryesore. Përdorimi në momentin e fundit ju do shihni që në fillim të vitit do të Irana do të bëjë ndonjë ndryshim të buxhetit, do të hyjë në buxhet, do të kalojë në parlament një fondet të tilla që do i duam pikërisht në periudhë parazgjedhore. Siç bëri për vitin 2021 që janë ato tre. Do ndalemi pas pak. Por zoti Cara, dua t'ju bëj një pyetje tjetër të drejtë për drejtë. Nëse në Tiranë apo në Durrës, për të ndërtuar një kull ndërtohet shumë shpejt. Pra, kalon në mëngjes tek rruga, në dark sheh që ka mbaruar një kat. Pse vonon kaq shumë rindërtimi i një pallati ku do të futen këta të pastrejtë, të cilëve ju është premtuar që do të futeni? Pse do kaq vite? Po pikërisht atë që tha dhe kolegu, pra eficienca e të bërit një pune. Që do të thotë, nëse premtojnë që do të bëhet, unë mendoj që nëse ka vëmend, çdo gjë realizohet në kohë. Po jap shifrën, 268 milionë euro kanë qenë për këtë vit për Durrësin, në tërësi për Durrësin që ka pas fondi shqiptar zhvillimit që kanë tenderuar. Fonde, gjithashtu të bashkia Durrësit. Të gjithë kontratët kanë përfunduar. Diku një kontratë ka përfunduar para një viti, diku për 6 muaj me radhë, por akoma sot e kësaj dite procesi nuk ka përfunduar. Kjo përveç se pa zotësie, pa aftësie, ose pse jo, mund të themi sepse në qoftë se do të bëjmë pjesën tjetër, në qoftë se do të shkoni dhe pyesni ato të cilët kanë marrë përsipër të bëjnë ndërtimin, pra firmat, kompanitë të cilët kanë fituar tendrat, ato do të thonë që nuk kemi marrë parat nga organet e qeverisë. Pra, nuk janë disbursuar parat. Pra, të gjithë problemet, gjithmonë shigjetat, të çojnë vetëm në një drejtim. Në drejtim të bashkisë të Durrësit dhe të qeverisë. Pavësisht se këtyre dy institucioneve për të marrë përsipër, të dalin mbrojtje të qytetarëve dhe të mbajnë premtimin e dhënë. Jo premtim, po mbi gjitha atë çfarë i takon qytetarëve të Durrësit. Së funda nuk janë paratë të tyre, nuk po i hapin nga xhepi tyre. Një mosharrim që disa fonde janë marrë nga ato vendet solidare të asaj kohe, siç janë Turqia e Vjetër që kanë ndërtuar në Durrës, në Fushkë. Kemi ndërprerje të linjës internetit me zotin Cara, do të lidhemi sërish me të, por për të ndalur tek një akuzë. Ka pasur një akuzë sa i përket procesit të rindërtimit, nën kontraktimi i subjekteve nga kompanitë që kanë fituar tenderat. Si ta kuptojmë, çfarë ka ndodhur realisht? Ajo çka është një ndërgjetjet edhe të raportimit lidhet pikërisht me këtë fakt. Pra, niveli i fondeve të alokuara kuptohet që ka disa kompani zbatuese. Po. Dhe këto kompani, pra, po e ulim dhe e thjeshtojmë edhe për qytetarët që ta kuptojnë. Këto kompani zbatuese janë ato të cilat janë përgjegjëse me fondet e marra për të vendosur, pra kompanitë kontraktore që i quajmë. Cilat janë përgjegjëse për të zbatuar pikërisht ato plane apo ato lotë të cilat ato janë kontraktuar për t'i kryer. Dhe ajo çka hell dyshim, edhe raporti i kontrollit lartë shtetit janë pikërisht problematikat me këto kompani kontraktore të cilat lidhen me zbatueshmërinë e planit marr, me fondet të cilat janë alokuar për to dhe përdorjen, sepse kuptohet, në termat ekonomik ka një term i cili është shumë i rëndësishëm, eficienca, pra me çfarë norme eficience përdoren këto fonde të alokuara? A janë po aq eficiente të përdorura nga këto kompani kontraktore, krijojnë më shumë kosto apo ka mos realizim të planeve të përcaktuara me këto kompani kontraktore, dhe kjo është problematika e cila evidentohet me këtë rast. Për të ndalë tek një absurd shumë i madh, duke e vazhduar edhe diskutimin i cili ishte i mëparshëm. Gjithmonë jemi ankuar se nuk ka fonde. Gjithmonë kemi thënë nuk ka fonde për ta quar përpara një projekt e tjerë me radhë. Sot kuptojmë që fonde kemi patur. Sot kuptojmë që nuk jemi në kushtet që fondet nuk na kanë dalë, sepse kemi teprica sa i takon fondeve. Pra kemi mos realizim, mos përdorim të fondeve. Dhe ajo që ka një kuptojmë sot pas 4 viteve, 5 viteve nga fondet nga momenti i rënjës tërmetit, është pikërisht fakti se ne nuk kemi patur, jo vetëm vullnetin, por nga ana tjetër munges totale interesimi për ta vazhduar dhe për ta zgjidhur këtë çështje, për ta adresuar në mënyrën më të mirë për qytetarët të krizë. Sot nuk mungon nuk mund të kemi justifikim që qeveria nuk ka fondet për ta alokuar këtë. Qeveria i ka fondet aty. Dhe fondet të cilat janë dhe janë marrë dhe rimarrë në çdo vit buxhetor,
duhet që sot të ishin në produkt për qytetarët. Dhe nuk mund të ketë justifikim dhe asnjë lloj justifikimi tjetër që ne të na çojë përpara institucioneve apo të dëgjojmë përgjegjësin i cili shpeshherë institucionet e luajnë shumë mirë këtë kur vjen puna që qytetarët përballen me to, nësa ajo të mungesës informacioni që kanë qytetarët, shpeshherë luajnë këtë pingpongun e famshëm mes tyre duke i adresuar qytetarët në institucione të ndryshme orvatje pafund brenda zyrave të institucioneve pa përgjigje në fund dhe kjo është ajo të cilën ne kuptojmë sot që kemi të bëjmë me papërgjeshmëri nga ana e institucioneve, jo vetëm në raportin që ato kanë me qytetarët, por edhe në raportin me të gjithë qytetarët e tjerë që janë taksa pagues të këtij vendi dhe gjithë ato të cilët kanë kontribuar që kriza e rindërtimit sot mos lindte familje jashtë. Dhe këto janë ato për të cilat sot edhe në terma politik, nëse duan, këto të cilët janë të interesuarit e mëllajt politikës ditës, duhet të shqetësoheshin sot. 8000 sa individ dhe familje të cilat sot janë pa banes, janë problem social në fund të ditës dhe është një krizë sociale të cilën ti e ke krijuar nga mungesa e përgjegjësisë dhe përgjegjshmërisë në përdorimin e fondeve ndër vite. Dhe sot kupton që fondet janë përsëri aty dhe ke probleme me ato të cilat ne edhe nisëm me kompaninë nën kontraktore, pra nuk gjen forma që ti zbatosh. Prandaj unë në fillim e lidha me drejtësinë. E lidha se nuk gjen formë, në çfarë kuptimi? Nuk gjen, jo, gjen fonde, po ja jep një kompanie. Kjo kompania e merr me korrupsion, kjo kompania e merr dhe nuk di ta bëj, kjo kompania e merr dhe e shet pastaj këtë. Çfarë ndodh? Kjo, shiko. Kjo i takon institucioneve të drejtësisë të thevohen në këtë drejtim. Ajo për cilën unë po i referohem gjetjeve, ajo që ne nisëm diskutim, pra ka patur problematika me këto. Dhe hijet e dyshimit që lindin tek problematika, tregon se ka patur pa rregullsi, ndoshta nga ana procedurale, e formës se si janë kontraktuar këto kompani kontraktore, nga ana tjetër tek zbatueshmëria, pra po marrim gjërat bazike në cilat lidhen me problematikat që mund të ketë në aspektin si procedural, si në procesin e zbatueshmërisë së një plani në marrëdhënien që krijon shteti me kompaninë kontraktore. Pastaj, nëse kemi të bëjmë me abuzime të fondeve, nëse kemi të bëjmë me mos realizim në kohë të këtyre kontratave të cilat janë nënshkruar me to, nëse kemi të bëjmë nga ana tjetër me korrupsion në marrjen e këtyre tenderave dhe në kontraktimin e këtyre kompanive, atëherë kjo i takon padyshim institucioneve të drejtësisë, të cilat duhet vënë në lëvizje dhe sidomos për këto janë disa tema të cilat ne shpeshherë janë teme ditës, harrohen, por që institucionet duhet sot të vendosen në lartësinë e duhur dhe të jenë këto tema të ditës për hir të interesit qytetar. E kuptoj. Ndalemi në një hapësirë reklamash dhe rikthehemi sërish në pjesën e dytë. Rikthehemi në studio të nderuar televizikues, po flasim për 8528 familje të cilat janë ende të pastreha për shkak të tërmetit tragjik të vitit 2019. Protestat e tyre kemi transmetuar shpeshherë në MCN, tek bashkia e Durrësit dhe në vendet tjera. Ka pasur edhe raste abuzimesh, siç është rasti i Rogozhinës, ku 5 zyrtar janë në mas sigurie arrest në burg. Zoti Cara, ka akuza për nën kontraktimin e subjekteve nga kompanitë të cilat kanë fituar tenderat. Si ta kuptojmë më thjesht, çfarë ka ndodhur me këto nën kontraktimet? Atëherë, të tilla denoncime kemi pasur goxha, jo vetëm nga kontrolli i lartë i shtetit, po në ndonjë rast edhe nga mediat. Dhe normalisht duhet të ketë vëmendje të qartë. Po tani të kthehemi pak te aty ku është problemi. Tani ju thot pak më parë ke pyetje e kujt është përgjegjësia dhe ku duhet të kërkojnë ndalljen qytetarët. Sa donë që ne mundohemi, ju bërë një emision, kolegët të flasin në përmite, gjithë problemi që mund zgjidhe do të shkoj tek qeveria dhe tek bashkia, ke ato që quen përfaqësues të votuar. Aq më tepër, kur në rastin e bashkisë Durrësit, nuk është votë deleguar, por është votë direkte e qytetarëve. Zoti Rama kuptohet që është bërë me votën e qytetarëve, po dhe parlamentit, zonja Sako me votën e qytetarëve, dhe personat përgjegjës kryesor të cilët duhet të japin llogari për të gjendin, kuptohet që janë këto të dy, në mënyrë të padiskutueshme. Nëse do të fillojmë pastaj ta thjerrim dhe të gjejmë fajtor, edhe kur nuk ka, kjo nuk është. Nëse do të kalojmë te kompanitë nën kontraktore që unë e përmenda pak më parë, dhe thash nuk kam pasur mundësi të përfundoj, qoftë për arsye të disbursimit parave ose të kalimit parave për që ato kanë bërë, apo për cilësinë e punimeve, për pak mjaftueshmërinë e fondeve e të tjera arsye, kjo përsëri është një problem që nuk ne e zgjidhim kompaninë. Sepse jemi mësuar gjithmonë që të bëjmë pamundë dhe të bëjmë fajtor
pikërisht ato organe ose ato kompani private. Kjo gjë në fakt është re gjithmonë tek qeveria Rama. Duhet të kujtoj që Rama të njëjtën lojë bëri kur ndodhi tërmeti. Ngriti duhet dhe tha qeveria është e pafajshme, ne jemi nuk kemi asnjë faj, faj me kanë ndërtuesit. Pra puti në konflikt në atë kohë që kujtohet ndërtuesit me banorët. Të njëjtën gjë bëri edhe me pensionistë. Pa mundësinë e tij për të dhënë zgjidhje pensioneve, tha, nuk e kanë ka fajin qeveria, pra kanë fajin kompanitë të cilat nuk paguajnë kontribute për ju. Edhe në këtë rast, kur dalim të rindërtimin, gjithmonë fajin e pasën kompanitë. Kjo është një gjë që çdo person i cili ka minimumin e nevojshëm për të llogaritur gjërat e kupton që kjo është një lojë shumë e poshtër e Zotit Rama, ku përveç se nuk është i Zoti që të mbaj premtime dhe të bëj atë që duhet bëj, por mundohet të fusim në konflikt shpesh palët që janë privat. Dhe këto janë faktet tani më që nuk mund të anashkalohen. Jo, përmend, ata është e njëjtën gjë për ndërtimin me ndërtuesin. Është qartë, po. Dakor, po. Ku është roli i Zotit Ramën në këtë mes, nëse ju that pak më herët që ka cilësi të dobët ndërtimesh? Kush e ka bërë këtë cilësi të dobët ndërtimesh? Atëherë, ato që lidhen kontratat ata janë përfaqësues të administratës shtetërore. Në kush komandohet? Ministra e Transportit nuk e ka vendosur opozita as kolegu në studio. Kryetarja e bashkisë nuk e kontrollon dot opozita se nuk e lejon njëri, as kolegu apo kolegët e tjerë. Kush do ta bëjë profesor Zoti Trump? Se këtu kjo lojë për të zhvendosur fajin, më duket dhe që është arake dhe gjithmonë në dëm të qytetarëve. Përgjegjësi kryesor gjithmonë atë të pjesën e luanit patjetër që ka ai i cili është votuar, ai i cili firmos, ai i cili emëron, ai i cili komandon të vend. Tani nuk mund të thuash që kur bëhet ndonjë punë e mirë është merit e qeverisë dhe po u bë punë e keqe qeveria nuk ka faj. Këtë rast bashkia dhe qeveria janë bashkëfajtor të dy në këtë situatë që ka ndodhur. Unë shpresoj shumë që e thash dhe përsëri duhet të falenderoj. Situata për ndërtimin të mbahet e ndezur dhe të mbahet në nën presion. Vetëm në këtë mënyrë do të kemi një reagim për këto 8528 familje, por pse jo dhe për korrupsionin e madh. Jan para të shpenzuara për jo eficiencë të qeverisë dhe të bashkisë, abuzime pa fund dhe e theksoj. Abuzimi që mendoj unë që ka ndodhur në procesin e ndërtimit është më i madh se abuzimi apo vjedhja që është bërë tek senatorët. Pse? Sepse vlera është më e madhe, fakti që nuk pranohet sepse ka dhe punime të fshehura. Ç'i do të thotë? Në qoftë se për sa i përket incineratorëve, flasin që bashkia Durrësit shpenzon 10 milion euro në vit. Dhe paktën kemi ca të dhëna të cilat janë zyrtare, sepse kemi disa të dhëna, për sa i përket rindërtimit, nuk kemi asnjë element ku ne bazohemi dhe të verifikojmë se si kanë shkuar fondet. Për shembull, në qoftë se do të themi janë riparuar ose rikonstruuar në Durrës 10 rrapallate. Me një vlerë ato konsiderueshme, siç kemi raste edhe 2.2 milion dollar, 2.3, 1.8 vlera të mëdha. Dhe janë bërë rekonstruksion. Shumë mirë. Atëherë aty ka një situacion punimesh. Nëse ne jemi të mundësia të shohim çfarë situacioni ka pasur. Janë shpenzuar realisht 2.2 milion euro apo janë shpenzuar vetëm 200 mijë euro? Se nëse është vërtet kjo, apo janë shpenzuar 1 milion, sikur dhe 50% janë abuzuar, i bie që 1 milion euro janë marrë direkte nga këto fonde dhe janë devijuar për interesat të bashkisë apo interesat të qeverisë. Se kjo është për çfarë duhet komisioni të marrë? A ka ndonjë çështje në prokurori sa i përket këtyre rasteve? Me sa di ka dy raste, është ose paktën në kohën në pushatët, po dhe më pra, unë e kam ndjekur vetë, ka qenë i që quhet Pallati Jeda në Durrës, 2.2 milion euro, dhe qytetarët për 2 vite akoma nuk kishin gjetur si nuk ishin sistemuar dhe në këtë moment do të themi se ka pasur edhe pallate të tjera. Pikërisht për un kam goxha informacion, por nuk mund të shpreh sepse kam dëshirë që ku të flasit fola deri tani duhet të bazohen pikërisht shifrave zyrtare të fenomenit. Sepse u premtua nga bashkia Durrësit që do të kishin një reduktim të fondeve. Dhe nuk e kuptoj në këtë moment, nëse ne kemi shpenzime për incinerimin, ku incinerimi nuk ka, atëherë çfarë pret prokuroria dhe organet ligjbatuese për të ndërhyrë? Se nëse ne incinerim, se po devijoj pak atë tema, na harxhon 10 milion dollar për incinerimin e X milion dollar që shpenzohen dhe incinerimi e dip që është pak i kryer, se ju në emisionet e juaj por të gjitha mediat e kanë pasqyruar që nuk ka incinerim. Për çfarë firmon sekretaria e bashkisë për incinerimin?
Kushtojnë të para, që trajtojnë për mbjetër tek incineratorit Tiranës, si që bënë Erion Velia, apo dhe të tjetër. E qartë, do të rikthejemi sërish, zotit Cara, por me këto ritme, kur përfundon procesi? Me këto ritme, kur mendojmë që edhe ne, edhe shifrat të cilat po na tregohen, të cilat janë të mëdha sa i takon akomodimit, ritme që ne po shohim, jo vetëm në aspektin e shifrave, në mënyrën se si vetëm janë alokuar, janë shfrytzuar dhe janë përdorur, ajo tregon se kemi të bëjmë, tashmë jemi vetëm qytetarët shqiptar kanë vetëm një aspekt cilin ato do të luten, vullnetin e qeverisë. Pra sot qytetarët shqiptar do të drejtohen vullnetit të qeverisë, nëse ajo do të impenjohet dhe ta zgjidhë këtë problematik apo do vazhdojnë të orvaten rrugëve. Dhe kjo është ajo e cila ne sot ne nuk mund ta bazojmë në aspektin kohor se në çfarë harku 3, 2, 5 vjeçar do të jetë zgjidhja për qytetarët, për sa kohë ne shohim që kanë kaluar 5 vite, kemi qenë shpesh herë dhe kemi ridiskutuar shpesh herë këtë çështje, shpesh herë kemi kthyer edhe çështje ditës, por qytetarët sot vazhdojnë të jenë dhe të jenë pas zgjidhje në aspektin e gjetjes një banese, e sigurimit një banese nga ana e qeverisë. Dhe në këto kushte në cilat ne jemi, ne nuk mund të bëjmë asnjë projeksion të qartë në çfarë dite, datë dhe ore qytetarët shqiptar sot do kenë çelësat për banesat e tyre. Po sjell një rast të Rogozhinës. 5 zyrtar janë aktualisht në mas arresti për 78 abuzime të pasqyruara. Zyrtarët në fjalë kanë kualifikuar për rindërtim, kasolle baktish apo shtëpi cilat nuk kanë pasur në një lloj dëmtimi. Ankesat që i ka çuar këta zyrtar në arrest ka ardhur nga qytetar të cilëve u ishin dëmtuar rënd shtëpit, por nuk kishin përfituar asgjë prej procesit të rindërtimit. Si u duket si rast? Tanim, ajo ndarja që cilën ne diskutuam edhe më parë dhe lidhet me ndarjen e përgjegjësive. Pra, kush do mbaj sot përgjegjësi dhe kush do të jenë përgjegjësit e këtij momentumi në cilin ne ndolemi në formën e realizimit apo mos realizimit të atyre parashikimeve apo projeksioneve të cilat janë bërë që në vitin 2019. Unë mendoj se është e shtrirë. Pra është e shtrirë në të gjithë, që nga koka që është kryeministri dhe mban përgjegjësinë politike e deri tek inspektori i cili ka bërë vlerësimin e më pas tek kontraktori nën kontraktori që ka zbatuar planin e tek ai i cili e ka kontrolluar dhe miratuar më pas që është brenda standardeve të cilat janë dakordsuar më parë. Pra të gjitha këto hallka duhet të jenë pjesë e një hetimi dhe nuk mund të merren të pandara. Të gjithë këto janë pjesë e zbatueshmërisë dhe për sa kohë janë pjesë e zbatueshmërisë, të gjitha hallkat mbajnë përgjegjësi për rolin dhe të cilin si atakon, si në aspektin politik, ashtu edhe në aspektin teknik. Dhe raste të tilla, të cilat janë pjesë e hetimit dhe pjesë e drejtësisë tashmë, janë raste të cilat tregojnë abuzim. Dhe duhet ta themi hapur, janë raste tërësisht abuzimi në momentin që ne kemi të bëjmë me mënyrën se si përdoret pozicioni shtetëror, me si përdoret karrigja, pushteti i edhe qoftë edhe atyre deleguarëve të inspektoriateve administratës në këtë rast për të keq menaxhuar një proces. Dhe kjo pastaj ndahet në mënyrë kapilare dhe vazhdon në të gjithë sistemin. Kuptoj. Zotit Cara, për të ndalur tek një pyetje e fundit së bashku, me këto ritme, kur përfundon ky proces? Atëherë do të thoya që asnjë nga pak nga ne të tre që po diskutojmë, po besoj asnjë nuk e dinë, më tepër që ju na dhatë një fakt që për vitin 2025 që është publik, është 0 lekë apo. Parashikimi, që do të thotë që qeveria nuk e ka fare në fokus. As top 8000 familje, por as procesin e ndërtimit. Por, e thash, unë dyshoj shumë që kjo bëhet dhe Rama e bën shpesh të lojë, që në momentin e para zgjedhjeve nuk është habi që të bëjmë një ndryshim buxhetit, një amendim buxhetit, pikërisht për këtë shtresë kur ai ka nevojë dhe është në hall, ai gjithmonë luan shumë këto me ndërtimin. Ju e ke prekët shumë mirë që rastet tipike si Rogozhinës janë pothuajse në kudo që ka pasur proces rindërtimi. Për sa i përket fondeve, jam dakord me kolegun kur tha që ky është një abuzim i pasur dhe për mua duhet të ketë dhe është vepër penale, abuzimi me fondet, por shpresoj që këtë rradhë dhe prokuroria dhe organet disbatuese ta ndjekin deri në fund. Dhe bëhet fjalë, nuk kam dëshirë që të shohë njëri përpara drejtësisë dhe të dënohet, por mbi të gjitha të kthehen paratë të qytetarëve të Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë, sepse është bërë modës që pavarësisht se humbi miliona euro,
kemi shpeshherë si në rastet e profesorit, nuk duhet përmend emra se ndoshta vlerë jashtë temës, që çuditërisht dënohen pasur me 2 vite e 8 muajve, 3 çerek të dënimit të ikën me atë që ka pasur të dënim të para kohshëm këtë dion dhe pastaj lirohen. Mbi të gjitha, qytetarët edhe duhet të dëmosh problem për dëmet që janë krijuar pikërisht nga ato abuzues të administratës dhe qeverisë. Pra për 8500, pra për 8528 familje nuk ka një datë se kur ata do të hyjnë tek shtëpitë e tyre. Fatkeqësisht nuk kam asnjë datë për mendimin tim. Fakti që zero fonde për vitin e ardhshëm tregon që nuk është fare në fokusin e qeverisë. Zotë Cara, ju faleminderit që ju kisha në këtë lidhje me Skype. Faleminderit ju. Zotë Vjerra, kënaqësi që ju kisha në studio. Faleminderit. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë më të cënë ekonomi. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.